Një kafe pas udhëtimit me makinë në Athinë, Tiranë. Laert Vasili është një nga tre kandidatët për të drejtuar Teatrin Kombëtar të Shqipërisë. 40 vjeç. Gjysmën e viteve e ka jetuar në Qendrën Greke. Mbetet shtetas shqiptar. Disa herë aktori i Teatrit Kombëtar të Athinës, tani ka krijuar një teatr të vetin, aty ku u kërcënua me jetë nga ekstremistët e agimit të artë, sepse vuri në skenë Corpus Christi, që e sheh Jezusin shpirtërisht dhe seksualisht në kundër dritën e religjionit. Vasili ka punuar me regjizorë ndërkombëtar si Robert Wilson, Theo Terzopoulos, Dimitër Gorçev. Në Shqipëri është kohë pas kohë i përfshirë në kinema, ku ka luajtur për krah kandidati tjetër për Teatrin Kombëtar Edmond Budina, dhe në Teatrin Kombëtar ai ka ardhur për vënien në skenë të tragjedive trojanet Elektra. Është i të njëjtit brez studentësh të Akademisë së Arteve me kandidatin Hervin Çuli. Të hënën ai shpalos platformën e tij përballë Komisionit Vlerësues në Ministrinë e Kulturës. Propozimet për reformë, administrim, repertor, tërheqje të publikut. Si duke Teatri Kombëtar po hyn vërtet drejt një procesi kthese, dhe në ABC News, Laert Vasili propozon pikrisht këtë. Të gjithë duan reformën. Unë duke sjell përvojën e teatrove europiane që kanë bashkëpunuar, ka disa sisteme. Shumull ka teatro që punojnë me sistemin e kontratave, çdo të thotë sistemi i kontratave. Sistemi i kontratave mund të jetë nga kontrata 6 mujore, 1 vjeçare, 2 vjeçare, varet sipas projekteve, varet nga aktorët. Sa i rëndësishëm është një aktor. Gjithmonë një teatr ka 3, 4, 5 apo 6 aktorë që janë kolonat që mbajnë godinën e projekteve të këtyre teatrove. Ata aktor janë me kontrata 2 apo 3 vjeçare sepse janë guri themeltar për në vajtur këtë godin. Pastaj ka një gërshetimi dis brezit të ri dhe brezit të vjetër. Kjo dhe përsa i përket aktorve dhe përsa i përket regjizorve që vënë pjesën të skenë. Festivalet që organizohen me shpalljen dhe vënien në skenë të dramaturgjisë vendase. Në këtë mënyrë, do të thënë, më njëherë stimulohet krijuesi vendas për të paraqitur punët e tij në një festival kombëtar. Duke u edukuar dhe duke u rritur në një sistem jashtëzakonisht kapitalist për sa i përket ekonomisë së tregut, ku teatrot marrin subvencionimin nga shteti, por mbajnë dhe veten nëpërmjet biletave, ku bileta është një faktor jashtëzakonisht kryesor, jo qëllim, por është një faktor kryesor. Nuk është qëllim bileta. Sidomos dy vjet e fundit vi nga përvoja e drejtimit të Teatrit Hitirio në Athinë, që tek ju i bëi i njohur për sulmin që pata nga Partia Fashiste për pjesën Corpus Christi. Dhe aty mu desh një menaxhim i jashtëzakonshëm sepse teatri mund të digjej, teatri mund të shkatroj, teatri mund të rrëzojë nga themelet. Dhe e gjitha kjo kishte të bënte se si drejtuesi menaxhon edhe krizën, por dhe suksesin. Kur u ktheva me çmimin e madh të juris për shfaqjen Corpus Christi. Zdiskutohet çmimi është një përgjegjësi e madhe, por kapiteni mirë duket në furtunë. Ai e drejton anijen. Ai e çon anijen në bregun përtej. Më duket nëse kam lexuar mirë statistikat në vitet 97-98, kur Shqipëria pothuajse arriti në luftë civile, Teatri Kombëtar ka pasur rreth 30.000 spektatorë. Do të thotë që në qoftë se ka diçka me interes, spektatori vjen në teatr. Por edhe duhet tërhequr në teatr spektatori. Pra duhet gjetur forma të reja për të tërhequr spektatorin. Unë këto nuk i kam menduar, unë këto i praktikoj në Athinë. Nuk janë thjesht mendime. Kjo do të thënë që do të ishin është shumë e thjeshtë, shumë një mënyrë e re që praktikuam në Athinë ishte në stacionet e metros. Në stacionet e metros u shpërnda trupa dhe me intervalet të caktuara kohore, aktorët luanin një pjesë shumë të shkurtër, 2 apo 3 minuta, dialog apo monolog. Dhe njerëzit i dilin nga metroja të përbaleshin me një surprizë shumë të bukur. E ndihnin këtë skenë 2 apo 3 minutëshe dhe pastaj u shpërndajshin flyer me informacionin për shfaqen, ku ishte teatri, cilët aktor luajnë. Detyrimisht kjo të ngjall një kërshëri.
Në fund të sezonit duhet shpalur repertori për sezonin e ardhshëm. Në këtë mënyrë drejtuesi ka siguruar regjizorët, ka siguruar skenografët, ka siguruar bashkëpunëtorët, por ka siguruar dhe aktorët. Ka siguruar trupën e teatrit kombëtar, e cila vitin që vjen mund të ketë 20 aktor apo mund të ketë 50 aktor. Çështja është se si i vënë këta njerëz në punë. Gjithashtu, diçka që nuk është praktikuar është vendosja e shfaqjeve për fëmijë. Është burim të ardhur, është jashtëzakonshme, lidhen kontratat me të gjitha shkollat, vinë me një bilet jashtëzakonisht të reduktuar. Po, e kupton sa nxënës jam Tiranë? Pastaj sa student, që është bileta për studentin? Po gjithashtu këtu ke edhe një pikë tjetër, që duhet parë se çfarë ndodh me biletën. Më duket se bileta duhet të qëndrojë në arkën e teatrit kombëtar. Duhet të qëndrojë në arkën e teatrit kombëtar që ky buxhet pastaj të menaxhohet. Mirë, frytshëm. Spektatori që të jetë që ti shkaktosh emocionin, të qarën, të qeshurën, keqardhjen, të gjitha, duhet të jetë i qetë. S'mund të jetë spektatori i qetë në momentin që dridhet nga të ftohtit, ë? Të jemi realist. Çfarë duhet? Çfarë duhet? Duhet një autobot me naftë. Nuk ka mundësi shteti, e drejtuesi duhet të vejë ta gjej, nuk e di ku, po duhet ta gjej. Duhet ta gjej patjetër. Domethënë, përse konkuroj? Konkuroj se teatri është jeta ime, jo për gjë tjetër. Un domethënë, zgjohem, kam gjithë ditën time, fle dhe në të tërën këtë është teatri. Në këtë ditë të bëj. Përvoja ime në Athinë dhe bashkëpunit e mia kanë treguar që të paktën me njerëzit që kanë bashkëpunuar kanë marrë diçka. Përfaqësitë e mia në festivale ndërkombëtare fatmirësisht janë me çmime të para dhe dua të tërë këtë përvojë, domethënë ta sjell, do përpiqem. Do dua shumë ta sjell këtë përvojë. I duhet gjendur punës njerëj që ta marrë dhe ta lulëzoj.